Përshëndetje miqtë mi. Më në fund, shkolla mbaroi dhe vera filloi. Dhe unë sot kam zgjedhur ndaj me ju tre libra shumë interesante, të cilët i përshtaten për të lexuar gjatë pushimeve tuaja verore. Libra që unë kam përzgjedhur të ndaj me ju sot i përkasin serisë së Konit dhe tre libra që unë mbaj në duar janë tre libra të cilat i përshtaten tre grup moshave të ndryshme. Libri parë që unë kam përzgjedhur të ndaj me ju sot është Koni shkon me pushtime, një libër i cili përshtatet moshës mbi 3 vjeç. Koni, një vajzë e vogël, një ditë niset për të shkuar me familjen e saj me pushim verore në detin e Veriut. Aty ajo përjeton aventura shumë të bukura, si xhiron me biçikleta, vizitimi dhe marrë informacione mbi fokat e vogla, e shumë e shumë të tjera. Por aty takon edhe një bashkëmoshatare të saj, të cilën e bën shoqe shumë të ngushtë. Ai quhej Maria. Por se çfarë bën Koni me aventurat e saj, çfarë zbulon mbi fokat e vogla, unë juftoj të lexoni librin. Koni shkon me pushime. Ndërsa libri i dytë që un kam zgjedhur të ndaj me ju sot është Koni dhe cirku i pushimeve. Koni dhe cirku i pushimeve është një libër i cili përshtatet moshave mbi 7 vjeç. Koni në këtë libër është një vajzë pak më e rritur e cila së bashku me familjen e saj vendosin që të shkojnë për pushime në një kamping në natyrë. Por diçka u aprish pushimet, sepse ata detyrohen të kthehen në shtëpinë e tyre. Por pushimet nuk përfunduan me kaq, sepse ata vendosen që ta ngrenin tendën e tyre të kampingut pranë borrit të shtëpisë së tyre. Dhe se çfarë bën aty, unë juftoj ta lexoni librin Koni dhe cirku i pushimeve. Ndërsa libri i tretë i fundit që un kam zgjedhur të ndaj me ju sot është një libër ku Koni është pak më i rritur, pra ky libër i përshtatet adoleshentëve. Libri vera ime pa të dashur nuk e kam lexuar, por kam zgjedhur që ta marr me vete në pushimet e mia verore. Se për çfarë flet libri, unë do t'ju tregoj në episodin e radhës. Mirë, takofshim në episodin e radhës dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube Albas Media.